Ligjvënësit Republikanë thanë se do të nisin hetimet të shpejta se si një person arriti të shmangej agentëve të shërbimit sekret dhe të ngjitej në çatinë e një ndërtese, pranë vendit ku ish presidenti Amerikan Donald Trump po fliste në një dobim elektoral e të qëllonte me shumë plumba për para se të vritej. Mike Johnson, kryetari i dhomës së përfaqësuesve të kontroluar nga Republikanët, tha se panele do të thrasin zyrtar nga shërbimi sekret, Departamenti i Sigurisë Kombëtare dhe FBI për seancë dëgjimore së shpejti. Paneli mbikëqyrës i dhomës thirri drejtoreshën e shërbimit sekret, Kimberly Chittle, për të dëshmuar më 22 korrik, ndërsa informacionet për incidentin ishin ende të pakta. Raportet e hershme të medjave thanë se vrasësi ishte jashtë perimetrit të sigurisë të vendit të tubimit në Butler të Pensilvanisë. Një person i intervistuar nga BBC tha ndërkohë se ai e kishte parë njeriu me armë dhe u përpoq pa sukses të njoftonte policinë dhe shërbimin sekret. Mbështetësit e Trump sulmuan shërbimin sekret i cili është përgjegjës për mbrojtjen e tij si ish president. Miliarderi Elon Musk bëri thirrje që leadershipi i agjencisë të jap dorëheqjen. Si u lejua një snajper të ngjitet në çatin më të afërt me një kandidat për president, pyeti aktivisti konservator Jack Posobiec në platformën e media sociale X. Agenti speciali i FBI-t Kevin Royek, duke folur në një konferencë për shtypje, quajti numrin e të shtënave që sulmuesi mundi të gjuante të habitshëm. Shërbimi sekret nuk ishte përfaqësues në këtë konferencë për shtyp të shtunën vonë, e cila përfshinte FBI-n dhe zyrtar të zbatimit të ligjit në shtet. Shërbimi sekret tha më njëherë pas të shtënave se ka nisur një hetim dhe informoi presidentin demokrat Joe Biden, rivalin e Trumpit, megjithse agjencia nuk u përgjigj më njëherë kërkesave shtesë për koment mbi protokollet e saj.